Për mua është bukur rezultati i këndshëm. Kam një reagim shembull për zotin Milaim Zeka. Po. Nga zoti Astrid Haraçia, thotë Milaim Zeka para të gjithëve neve ka qenë rrugovist. Ore, rrugovist jo po me Ibrahim Rrugovën. Shumë sakt. Para të gjithë neve prej vitit 89-90, që Bardhylia se kanë njoft Ibrahim Rrugovën. E, tani kjo është çështje diskutabile. Se po, jo, për ta kam argument, Meta, kam por, fakt. Meta nuk bjen këtë. Edhe degën e port lidhjes demokratike në Norvegji e ki Jusuf Bugjovin, thërën studio, unë e kam kriju. Me misë të mi atje. Themeluesi degës në Norvegji. Themeluesi degës në Norvegji. Ka ardhur Jusuf Bugjovi, ka qenë prezent. Po shumë mirë ka qenë dobit. A kumë bo mirë? Pse e bjen ke po? E për falën dhe jo. Në të regoj Bardhylit, mësë të regoj a Lillit. Ja, ja, Lillës edhe Lilla, o konë në LDK. Në fillem. Jo, unë e kumë pos organizatën ta me politike në falë. Në me LKA? Jo, parlament e vinorë. E cila u shëndu mas anej, mas me jenë parti parlamentarë. Okej, okay, musim njësoj. Okej. Okay.